أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد شيخ فلم ندروار الله عز وجل i cili na mundsoi që sërish të takohemi. Lusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na mësoj nga nga dini i ti. Lusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na i atë të cilën e kemi harru. Lusim Allahun azza wa që që nga këto çaste të, të përfitojmë nga dini ti. tij. Ne edhe më tej vazhdojmë të flasim mbi ditën e llogarisë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon me një hadith të vërtetë që e ka nxjerr këtë hadith Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, 70.000 njerëz për ju metit tim do të hinë në gjennetin e Allahut pa u logarit dhe pa u dënu. Pra nga, nga hadith i për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e kuptojmë se njerëzit në ditë në gjikimit, Njësoj disa do të hinë në gjenetin Allahut pa u logarit, ndërsa disa të qertë logarinë do të kënë të letë, e të qertë do të pytën dhe do të logaritën ranë në ditën e gjikimit. Do të njëfemi me këta njerëz të cilët do të hinë gjenetin Allahut pa u logarit dhe pa u denu. Kush kë janë këta njerëz? Shë thapë nga meri sallallahu alaiho sellem dhe pastaj për nga meri sallallahu alaiho sellem, hiri në dhomën e tij. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u jetën dhe bisu, biseduan vallë cilët janë këto njerëz të cilët do të hinxhen në netin e Allahut pa u llogarit dhe pa u dënu. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e definoi dhe tha këta njerëz të cilët do të hinë në xhennetin e tha, Allahut pa u llogarit janë ata të cilët nuk kërkojnë që të bëhet rrugë nga të qerrët. Gjithashtu janë ata njerëz të cilët nuk besoj në besit një ndryshme. Janë dhe ata njërë të cilët i mbështetën, Allah u tazë dhe o gjellë karejtësisht. Njërin nga shok të pengamerit sallallahu a.s. i quajtur u kashë. Unë gretë në me gjlisin e pengamerit sallallahu a.s. dhe tha, ja Rasulallah, bëndo a për mu që të jemë prej atinve. Tha pengamerit sallallahu a.s. Ti e nga ato. Pas ta ju ngrit një qetër dhe tha, ja Rasulallah, bëndoa dhe për mu që jenë prej atinve e për sallallahu alai vësallem ju përgjigj ati dhe i tha ta kaloi ti u keshja pra kje është hadithi për sallallahu alai vësallem që për sallallahu alai vësallem në banë me dhije se në ditë në gjikimit do të kënë disa do të hinë në gjennetin allahu disa njerës pa u logarit pa u dënu dhe pa u pyt për sallallahu alai vësallem Gjithashtu nga të me një hadith të vërtet dhe thot Allahu Azza o Gjell më ka premtu që kanë për të hinë gjennetin e Allahut nga umeti im 70.000 njerëz dhe thot për nga meri sallallahu alai sallem këta 70.000 do të hinë gjennetin e Allahut pasi që nga umeti im do të pushojnë në gjennetin e Allahut para tëre. Pra nga ke adit në banët me dje, se nuk do të thotë këta 70.000 që hinë gjennetin e Allahut, që do jen të jenë të parë që do të, do të hinë në gjennetin e Allahut. Po janë ata të cilët nuk logaritën, ndërsa ata që logaritën do shtë letë, do të te kalojnë edhe këta. Të njehemi në manirë pak ma detale, cilët janë cilësit e këtire që hinë gjennetin Allahut, pa u logarit, duke shpesu Allahun azze o gjellë dhe duke lud nga aj, që të naban prej atinve që hinë gjennetin Allahut, pa u logarit. Pra i lumë njerëzve të at, atyre të cilët arrin gjennetin Allahut, pa u logarit fare, kurse të qërët që ndrojnë para Allahut azze o gjellë dhe logaritën për vej për të të tëre. Njëra nga cilësitë e para nga këta janë ata që nuk në kërkojnë që, që të bëhet rukje nga të qerët. Nga se rukja është hak dhe vërtet. Pra rukje i thuhet këndimi i Kerimit apo leximi i Kerimit mbi ata të cilët janë të sëmur apo kanë mësinç dhe kushum e radh. Pra këta janë njerëz të cilët i mbështetën Allahut Azza wa Jell të rësisht. Nuk kërkojnë nga të qerët që i bëjnë rukje. Po japin përparësi durimit, sabrit dhe i mbështetën Allahut Azza wa Jell dhe shpresojnë që të jenë të jenë parë që hin në xhennetin e Allahut pa u llogarit. Nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk nën në kuptohet se rukja apo leximi i Kuranit Kerimit të Semurit nuk nën kuptohet se është e ndaluar në dinin Allahut. Derisa djet, disa dietar në komentin e këtij hadithi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thojnë se lejohet që edhe atyreve të bëhet mirë po ata nuk kërkojnë nga të tjerët që t'i bëjnë rukje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na na këshillon me një hadith dhe thot: Ai i cili ka mundësi që t'i bën mirë vëllaut të vet apo t'i ndihmon, le t'i ndihmon. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam varej që një shërptore në, në shtëpin e ti, ku jeshtë të zbeh, fitira e saj. Tha për nga meri sallallahu alaihi sallam, bën një rukje kësaj nga se ka mësish Gjithashtu nga transmiton nga Ebu Sa'id al-Khudri radiallahu anë, të regon që ishte me një sh me shok të ti me një uthim, hinën me një fshat, në atë fshat nuk pranuan fshatard, e atë fshati që ti gostisin shok të pengamerit sallallahu alaihi sallam. Por sa kaluan fshatin, Jo lajmi se i pari zotëria i ati fshatit është të sëmur Dhe kërkuan nga shok të pengamerit sallallahu alai sallam Që t'i bëjnë rukje Dhe i pytën dhe than A ka në kush nga mesi juaj që din të bëjnë rukje U përgjigj e bu Khudri dhe radiallahu an Dhe tha Un jam a i cili di të bëjnë rukje Mirë po Ebu Sa'id al-Khudri radiallohan në këtë rast mirë po e bo Saidu al-Khudri radiallohu an ta pasi që një nuk ju nuk, nuk pranuat që të na gostit një në fshatin tuaj ta dojmë ne për t'i banë rukje këti zotrijes tuaj ta dojmë mos që t'na ipni diçka në kompenzim në asaj që cilën e bojmë rukjen dhe kërkuan nga ta fshatart 20 apo 200 dhejre si që kanë ardhë në disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri ja lexon Al-Fatiha në herë dhe sharohet. E pastaj thot Abu Sa'id al-Khudri, asnjëri nga ju mos ta han diçka për ideleve derisa ta parashtrojmë ta pyesmi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam sa na lejohet apo nuk na lejohet që të marrim diçka prej rokjes. E pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja pohoi dhe ja lejoj dhe tha nëse ka ngel diçka mos jellni dhe mua. Pa nga kjo hadithi i sallallahu alaihi wasallam na bota me dije se të të lexojsh Kur'an, të lexojsh apo rokje një të sëmurit lejohet në dinin Allahut azza wa jall Mirë po, duhet pa, pash parasish se shumë pretendojnë që frien me Kurani Kerim, apo bajnë rukje me Kurani Kerim, me gjitha ta, runazon në doshtë të janë prej magjistarve. Për këtë arsije djetarët, kanë kan kushzu që të jetë rukje e sakt, tre kushte e para, pre atinve të jetë nga Kurani Kerimi dhe suneti për nga merit sallallahu alesillim. Të lezot në gjuhën arabe, në gjuhën të cilën ka zbrit i Kerimi, dhe e treta nga ata që i sëmuri mos të mbështetet në rukje apo mos të mbështetet në sebebe, po të kërkon shërim nga ona Allahut Azza wa Gjell, nga se Allahu Subhanu wa Taala është i vetëmi që shëron. Gjithashtu nga cilësit e këqire që të të hinë gjërnetin Allahut, pa u logarit fare, pa u dënu, janë ata të cilët nuk besojnë në bestitni të ndryshme, si që është besit një të ndryshme i cili pretendojnë disa njerës se uthimi filan ditën nuk ka shmirë të uthohet. Apo, nëse njësët me një uthim dhe jam, ja pret rrugën ati diçka, a i mërzitet parat dhe, dhe, mendon se do t'i ndodhe dhe një telasha dhe një problem. Apo, ardhja dhe një zogut në shtëpi në ti pretendon se ka me në atë shtëpi një bela një sprovë. Pra këto besit një të ndryshme që ishtë dhe në kone për nga sallallahu alai sallem, të këmë të cilët, kur pregatishin për dhëtim, e mishin një zog dhe e shlonin të fluturon. Nëse zogu fluturon të në anën e gjath, mendonin dhe pretendonin se dhëtimi tire është i mirë. Ndërsa nëse zogu fluturon në anën e majt, u këtheshin për dhëtimit duke besu se dhëtimi tire është i ligë. Pra edhe këto besitni të ndryshme të cilët deportojnë në mesin e popullatës për shkak injorancës, për shkak padive të ndryshme, këto nuk kanë të bëjnë fare me dinin e Allahut Azza wa Jell. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha me një hadith nuk ka besitni në dinin e Allahut subhana wa taala. Gjithashtu disa pretendojnë se pastrimi ditën e martë nuk lejohet në dinin e Allahut Azza wa Jell. Dashja janë bazuar me një hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar dhe ka thonë se Allahu subhanahu wa taala të keqen e ka kriju ditën e martë. E kjo nuk ka të bëjë fare me të vërtetën, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm ka treguar rënditjen e krijimeve që Allahu azza wa jall ka kriju diçka në tokë e nuk ka të bëjë fare me të vërtetën që ditën e martë nuk lejohet të pasrohet apo nuk lejohet të pastrohen teshat dhe kështu me radhë. Gjithashtu nga cilësitë e atinëve që do të jenë banorë të xhennetit janë ata të cilët në një transmetim thotë la yektun, që do të thotë që nuk përdorin gjegjen e zjarmit për shërimin e tyre. Pra edhe pse në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është përdorur një senditill, mirë po, për shkak pasojave, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka preferuar dhe prej cilësive që cilën ka arë në hadithin e pengamerit sallallahu alai sallam, që ata të cilët do të hinë në gjennetin Allahut, pa u logarit, pa u dënu, janë ata të cilët pra i mbështetën Allahut azze o gjill kërejtësisht. Pra Allahut subhanu wa ta'ala, i do në ropë ti që i mbështetën Allahut subhanu wa ta'ala, dhe thotë pengamerit sallallahu alai sallam, la u të wakkeltum ala Allahi haqqa të wakkull, la razakakum kema jërzukut tajrë, si kur që ju t'ju mbështet një Allahu t'a zëvogjel, si që t'akon Allahu subhanu wa ta'ala t'i mbështetet, gjëtë ju kishtë e furnizu, si që furnizon zogun, i t'ili del për qërë dhe ti, der për qërë dhe ti ju rritur, dhe kërthehet në qërë e në qërë ngopur. Me gjitha ta nuk, nuk në në kupton, mbështetja në Allahu në azë braktisja apo lonja e se bebeve, do e mos duhet që njeri ju t'i mërë se bebet dhe ti mbështetet Allahu ta zuxhel. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai cili i mor sebebet, për këtë arsye dhe emigroi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam porositi shokët e tij që të emigrojnë gjithashtu në Etiopi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mor të gjithë shkaqet dhe sebebet e pastaj i mbështet Allahu ta zuxhel. Si ka mundësi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të thotë të imbështetmin e Allahut azza wa xal, pa i morë se bejë për është aji cili ka thonë se Allahu Azza o Gjell furnizimin ma ka caktu në njëhijet e shpatëve të mija. Për këtë arsije, Allahu Azza o Gjell në shumë jetë preferon dhe në porosit që në ti bërshtet me Allahut Subhane wa Ta'ala. Me gjitha ta në tregon Allahu Azza o Gjell gjithashtu për mërjejmen që Allahu Azza o Gjell e lafdron mërjejmen me gjitha ta të Allahu subhanahu wa taala që e porositi Meryemën, nënën e Isait alayhis salam dhe i tha: "Wa huzzi bi jidhi an-nakhlati alayki rutban janiya." Pra ti shkundë trup trupin e hurmës se të të bëjnë hurma të freskëta. Pra Allahu azza wa jall ishte fuqishëm që të zbrit hurma të freskëta pa e trupin e hurmës. Megjithatë, Allahu Azza wa Jalla në përmes këtij ajeti, në përmes kësaj porosie, në përmes këtij urdhi, na mësoi dhe i mësoi robët e tij që ti morin sebebet. Gjithashtu thot Allahu Azza wa Jalla për mbështetjen wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Pra i cili mbështetet Allahut Azza jel, Allahu Azza wa Jalla do t'i mjafton. Allahu Azza wa Jalla i mjafton. Nga se ai ka mbështetje të fuqishme ju ka mbështet ati që Allahu Azza wa Jell ka premtu se do të ndimon. Pra të ti mbështet me Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Të strehomi në fuqinë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Të strehomi të Allahu Azza wa Jell si që shtrehu Ibrahimi a.s. Pra Ibrahimi a.s. Kur jo muslimanët, jo besimtartë, më shrekët, i dhojtartë në kohën e Ibrahimit a.s. U të buan të gjithë që ta hedhin Ibrahimin a.s. në zjarë, pe jameri sallallahu a.s. në tregoj me një hadith të vërtet dhe tha, Ibrahimi a.s. kër u hodh në zjarë, e tha fjallën al, hasbi Allah wa njëmë lë wakil. Fjalla më e bukur dhe më e mirë, është fjalla Ibrahimit a.s. kër i tha Allahut wa jell, afton, Allahu Allahut az-Zuajjel, në mjafton Allahu az-Zuajjel, s'ka ndi mëtar dhe mbështetës, më të mirë se Allahu subhanahu wa taala. Në atë çast dat moment kur i mbështet Ibrahimi alayhis salam, Allahu ta'ala zotëll, Allahu porositi që zjarri të bëhet i ftoft dhe i freskët për Ibrahimin alayhis salatu wa salam. Gjithashtu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tha një fjalë që Allahu azza wa jall e regjistroi dhe e zbriti Kurani Kerim në luftën e Ahzabit kur të gjithë arabët u bashkuan për ta sulmu Medinën, qytetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë arabët u tubuan për ta luftu Islamin dhe njerëzit erdhen dhe e lajmruan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i treguan se të gjithë arabët janë tubu. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Dhe çka than shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Than hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Na mjafton Allahu azza wa jall, nga se nuk ka strehimo, strehimor, nuk ka mbështetës më të mirë se Allahu Azza wa Jall Dhe Allahu Azza wa Jall kur pasi që sh... pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij u mbështetën, Allahu Azza wa Jall i shpëtoi dhe i bani që të ngadhnjein pa e pa u derdh as një pik gjak, nga se Allahu Azza wa Jall i strehoi. Gjithashtu pe Ibrahimi alayhis salam morë bashkëshortën e ti, haqerin bashkë me Ismailin, dhe e la në vendin në meke, në vendin e qabës i la të vetëmuar në mesin e shkretirës, dhe u këthi Ibrahimi a.s. për Palestinë, e kur u këthi Ibrahimi a.s. për, për Palestinë, haqeri e pyti Ibrahimin a.s. dhe i tha, a këtu po në lenë, A në këtë vend të shkretë, po në alenja Ibrahim, e Ibrahim e a.s. nuk i këthenë të përgjigje. E pastaj, Ibrahim e a.s. e pyyti Hajjeri dhe i tha, a Allahu të ka urnuja Ibrahim që të në aleshtë në këtë vend, u përgjigjë Ibrahim e a.s. dhe tha, po Allahu azë dhe o gjellë, më ka porosit që që lonë në këtë vend. A tëri unë bështetë Hajjeri, Allahu Azza wa dhe u pajtu me taktimin Allahut Subhanahu wa Ta'ala dhe i tha atërët do të në mjafton Allahu Azza wa Jell. Gjithashtu të regohët me një njarje kur një njeri i quajtur hatim lësëm kështë dëshirë të flakt që të viziton në qabën që të krijen një obligim të Allahut Azza wa Jell hatim lësëm u patë për malu për vendin e shenjt që të viziton Qabën dhe të ban haxhin. Megjithatë, familjarët e tij nuk u pajtoheshin që Haxhi më lasam ta krijnë haxhin, nga se i thonin ti do të na lësh keq deri të kthehesh. Vetëm një vajza e tij i u përgjigj babës së tij dhe tha: "O baba im, krije haxhin." Vizitoj e vendin e shendë, për gjegju thirje sa Allahu të zogjel, e gjengjen ton, leja Allahu të azze ne do t'im bështetim me Allahut, dhe Allahu azze o gjel do t'na mjafton, u përgjegj hati më lasam vajzës e ti, dhe vendosi që ta krien hajin, kaluan disa ditës, Deri sa e gjengje të keqë e, keq e familjar të hati më lësëm, të gjithë falimiljart, e fajsuan vajzen dhe i than, si i thave babës ton, që ti përgjigjet të shkon në haqë, dhe të nalen në këtë gjengje. Kjo vajzë janiste me qajtë dhe thonte, në mjafton Allahu, s'ka më bështetës më të mirë se Allahu, funizuas është Allahu, nuk është hati më lasam, hati më lasam ishte aji që ngrante të si kur ne, e Allahu është fërnizuas më i mirë, Derisa, e fajsuan atë shumë këtë vajzë, dhe kjo ju drejtu Allahut azze o gjellë, që Allahu azë o gjellë të azë në dimën e ti. Të nesërmen, delë mbreti me ushtrinë e ti, në gjë e ti, e të kalon pran shtëpi së hatim lësam, troket në derë, dhe kërkon ujë, del kjo vajzë dhe i afron mbretit ujë, e mbreti në këtë rast, e në dherë për gjepit e ti një qese, me dukat, dhe i adhuron kësaj vajzë, dhe ju thot ushtrisë, së ti apo shëqruzve të vetë, a i që e dënë mbretin, vepronë si kun mbreti në këtë rast, e pasurojnë të pinë, e pasurojnë familja, familjartë e hati më lësamë, edhe në këtë rast, kjo vajzë janis me qajtë. Atere familjartë i thojnë, pse po qanë tashë? Elhamdurillah, që Allahu na furnizoj, Allahu Az-Zawajjel në pasuroj, mos qaj në këtë rast, ajo vajs, ju përgjegja të dhe i tha, e dim që po qaj, s'po qaj, që Allahu Az-Zawajjel, që n... s'po qaj, përshka këse Allahu Az-Zawajjel, e di që i fonizon të gjithë kërjesat e ti, mirë po po qaj, përshka këse një kërjesat Allahut, në shiqoj, me sirin e rahmetit, me sirin e mëshirës dhe në pasuroj. Qka kish ndodh me ropë të Allahut, si kur që Allahu azzo o gjell, vetëm një qast, ti kishë shiqu me mëshirën e ti. Pre në lusim Allahu në azzo gjell, që Allahu të në shiqon me rahmetin e ti, të në shiqon me mëshirën e ti. Lusim Allahun në azzo gjell, që Allahu të në pasuron në zemra, që zemrat tona të imbështetën vetëm ati, të strehohen në në e ti. Gjithashtu nga transmiton imam Bukhariu një hadith të që nga Ebu Hrejra. Ebu Hrejra, Ebu Hrejra, transmiton dhe tregon dhe thot, pe nga meri sallallahu alisallem, tregon për njeri nga beni Israelit, i cili vajti shkoj që një vlau i ti. Një vlau i ti dhe kërkoj nga ai që ti huazon 100 dirhem. E ai kërkoi nga ai dëshmitar. E kiu përgjigj dhe tha, nuk posedoj dëshmitar. Dëshmitari im është Allahu Azza wa Pastaj ai kërkoi garantues që garanton për dinarët e ti që ja huazon. Tha garantuesi im është Allahu. Kaluan ditët, shumë shpejt. Dhe u pajtu ki njeri që të jetë Allahu dëshmitar dhe garantues për këtë njeri. Pasi që kaloj vadja, ki njeri i të bëj dinar të ti që të akthen borgjin dhe shkoj në skajnë të lumit, prit të do një barkë që të kalon lumin. Me gjitha ta, kaloj të ndita dhe nuk kaloj as një barkë. Spat mundësi që të kthehet në fshatin e tij, dhe t'ja kthen borxhin me gjithë ata ishte i kujdesshëm që ki njeri të i kthejt borgji në ditën e premtimit. Kura afru përëndimi dilit, e mor një drun, e hapi dhe i shtini i dinart në amesin ati drunit, dhe e shkoj një shkres dhe i tregoj arsijet pëse kësë ka mundësi ki njeri të vjen dhe hedhi këtë drunin në lumë. Dhe i tha, o zoti madhë, dëshmitar për këtë uazim dhe për këtë borç të kanë bon bën ti garantues për këtë huazim dhe borç të kanë bon bën ti parcelë borxhin deri te zotnia që ja ka marr borxhin ndërsa ki njeri e prit të në skajnë të lumit dhe kure pa se nuk po vjen, e mora drun që ta dhe zarmin. Kur shkoj në shtëpi, e hapi drunin, dhe i gjeti dinarët bashkë me letrën. Mirë po kënë nuk e la në këtë ket, që mënirë. Pas disa ditëve, kaloj një barkë dhe erë të kënë dhe filloj të arsjetohet dhe të thotë. Wallahi, kam qenë një kujdeshëm që ditën e premtimit të zbatoj. Ditën, kur të premtoha që do të, të akthej borgjin, të vinë dhe të akthej borgjin. Me gjitha ta nuk gjeta mjetë që të arri deri të ti, për pos kësaj dite, arritat e ti, ja pra urna, borgjin, u që ta mora, na unësaj Allahu azzo gjel që ta kthej. Dhe kërkoj nga ti që të ma ban halal për ditët që ti vonova. A ju këthi dhe i tha, a nuk je ti që një borgjin e marur ditën kur kërkova të shmitarë e bonë Allahun, tha po. A nuk e lave garantuos për hu huazimin që e more Allahun, tha po, tha pra garantuosi iqë ma ka këthi borgjin, ma ka këthi ditën kur isha duke pritë dhe e mora një drum dhe në mesin e drunit i gjeta dinart të cilët mipate u huazu. Në këtë mënhir, pra Allah, për e Ameri sallallahu alaihi sallim, na tregon se ai i cili mbështetet Allahu ta zogjel, Allahu azza wa ati do ti mjafton. Pa Allahu azza wa na ka porosit dhe na ka mësu që mos ti mbështetemi krijesave të Allahut azza Mos të, të shpresojm nga krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Po nëse i mbështetemi, le ti mbështetemi Allahut azza wa jall Nga sa Allahu azza ka premtu që ata që cilët i mbështetën Allahut, Allahu azze o gjelë do t'i srehon, do t'i mburon, do t'i fornizon, do t'i ahab dirët nga ata që se kujtojnë. Ne lusim Allahun azze o gjelë që Allahu të naban prej atirve robëve të cilët e kalojnë ditën e gjikimit pa logari dhe pa dënim. Pra këta janë ata njerëz të cilët e meritojnë gjennetin Allahut, pa undan në ditën e gjikimit. E meritojnë dhe gjennetin Allahut, pa dhonë logari par Allahut të zë o -Gjell. Nga se zemrat e tjere, ishin të mbushura mbu për plët, bingje në Allahun të zë o -Gjell. Ishin ata njerët të tjere, banëshin dorim, deri të takohen me Allahun të zë o -Gjell. Ishin të sinqert në kërkesën, në kërkimin e gjennetit të laut azze o gjell, ju mbështetën Allahut laut të rësisht, pra dhe merituan për emtimin e lautë që Allahu Azza o Gjell të shpëton në ditën e gjekimit. Lusim Allahun Azza o Gjell që Allahut të naban prej atinve që e meritojnë gjennetin Allahu të dhe deri në të arshëm, ju lamë në në kujdesen Allahut, duke lutë Allahun Subhanahu o ta'ala Inshallah u të shpërblejë me të mirat e tij në këtë botë dhe në botën e Ahiretit. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.